Joe Biden telefonoi presidentin e zgjedhur Donald Trump për t'i uruar fitore në zgjedhjet dhe e ftoi për një takim në shtëpinë e Bardh. Shtëpia e Bardh tha përmes një deklarate se pas fitores së Trumpit, presidenti Biden u angazhua për të siguruar një tranzicion të qetë dhe theksoi rëndësinë për të bashkuar vendin. Por sipas deklaratës, Biden ka folur gjithashtu me kandidatën demokrate Kamala Harris. Biden do t'i drejtohet kombit të intën, kjo sipas njoftimit të shtëpisë së Bardh. Kamala Harris deklaroi një ditë më parë se duhet të pranojnë rezultatin e zgjedhjeve, pasi inkurajoi mbështetësit që të vazhdojnë të luftojnë për vizionin, për vendin, pas humbjes ndaj ish-presidentit Donald Trump. Nën presidentja demokrate tha se betejë do të vazhdojë në kutitë e votimit, në gjykata dhe në sferën publike. Pas fjalimit të saj, Kamala Harris telefonoi presidentin e zgjedhur Donald Trump për të pranuar humbjen në garën presidenciale dhe për ta uruar atë përfitoren, sipas një këshilltari të lartë të nën presidentes. Këshilltari i cili nuk pranoi të identifikohej në mënyrë që të diskutonte për një bisedë private, tha se Harris foli për nevojën për një transferim paqësor të pushtetit.